këtë radhë do të votoj ty. Hasesh me shumë të majt të tillë që të thonë kemi votuar Partinë Socialiste, po jemi të zhgënjyer. Të jemi sinqert, ata që unë kam pritshmërinë që do më votojnë, që do bëjnë diferencën thua të rezultatit. Që do më votojnë mua personalisht, janë pikërisht të djathtë dhe të majt. 50-50. Historikisht, kur unë kam kandiduar në njësinë bashkiake numër 4, edhe rezultati asaj kohe tregon që unë jam mbështet nga po themi qytetarë që kanë bindje edhe të majta dhe të djathta. Dhe kjo është arma më e fortë e ime në fushat. Po si i përkthen ti këto vota për ty? I përkthen si vota personale që po t'japin këta të majt, që deri dje kanë votuar për Partinë Socialiste, apo nga fakti që janë zhgënjyer me qeverisjen që kanë besuar? Apo të dyja bashkë? Të dyja bashkë. Ja, unë mendoj që janë të dyja bashkë. Unë kam edhe vota personale, sepse unë jetoj aty, banoj aty. Nuk kam qenë afër atyre persona, atyre njerëzve, jo vetëm kur kam pas një post politik apo anasjellë. Kam qenë gjithmonë me ta dhe kështu që nuk këto janë vota personale. Sigurisht që ka dhe vota politike. Tani, nga të gjitha sondazhet që bëhen rëndom në media, kam pasur përgjithsisht opozitar, po themi, jo vetëm nga koalicioni juaj, që nuk i besoni. Dhe preferoni të bëni sondazhet tuaja të brendshme. Si fillim, pse nuk i besoni dhe ku ju nxjerrin kalkulimet tuaja të brendshme? Po unë nuk i shiko, unë fakt nuk merrem shumë me sondazhe personalisht. Nuk merrem me sondazhe sepse kemi eksperienca të ndryshme me sondazhet edhe nëpër botë dhe në Amerikë, ku sondazhet kanë nxjerrë fitues një kandidat apo një kandidat për president në Amerikë. Në fakt rezultati ka treguar që ka fituar bindshëm tjetër, kështu që megjithatë sondazhet janë një lloj referimi, një lloj kështu, por unë vet nuk i besoj. Sondazhi më i mirë imi është ai që puna që unë bëj në teren. Takimet me qytetarët, shtrëngimi i dorës, kërkurja e votës. Ky është sondazhi më i mirë. E kuptoj. Tani ideja është që mund të ketë qytetar që ti i takon, bën fushat dhe i kërkon votën, dhe ata besojnë që ti do të fitosh një mandat deputeti në kuvend, por nga ana tjetër nuk janë besim plot, po themi dhe nuk i kanë pritshmëritë që e gjithë lista juaj do të ketë të njëjtin rezultat. Në këto kushte ti bën edhe premtime individuale, pra përtej koalicionit në të cilin bën pjesë? Po premtimi është ti, do me thonë ti si kandidat nesër në parlament, çfarë do të bësh? Përtej kryetarit tënd, përtej listës tënde, përtej koalicionit tënd? Atëherë, premtimet e mia janë individuale. Sepse kur hyn në parlament edhe harrohen premtimet, Premtimet e mia janë individuale. Pra, unë jam ai që do t'ju përfaqësoj juve. Deputeti në parlament ka dy detyra kryesore. Pra, miratoj një ligj, por nëse është ligj i mirë që është në shërbim të komunitetit të banorëve, normalisht i takon që ta votoj, pavarësisht se kush forcë politike atë ligj e inicion. Kështu që në rast se një ligj është në dëm të qytetarëve, apo më e rëndësishmja në kundërshtim me fjalën e Zotit, unë nuk e votoj, kështu që pra ti nuk është se bën kompromis me kryetarin, nuk do jesh ai që rreshtohet në sinkron plot me kryetarin, siç kemi parë gjithmonë, se s'para ka nga ata deputet që dalin nga rreshti, ose më saktë të pakt janë. Shiko, unë jam këtu për t'i dhënë shansin qytetarëve shqiptar ose të qarkut Tiranës që të shohin një deputet që dali me dinjitet dhe thot ky ligj vlen për qytetarët dhe unë do ta votoj, sepse kjo është për këtë arsye qytetarët e qarkut Tiranës më kanë sjell edhe do apo s'do kryetari. Do apo s'do kryetari. Kështu që nuk ndodh me mua kjo punë. Ndërkohë, të flasim pak se ti kam përshtypjen e bërë personazh edhe në një nga
videot kur u përplas Lulzim Basha me kryeministrin Rama, kryeministri përmendi emrin tënd, ndoshta I referoi një këngë të një raperi etj. Pastaj Basha ju kundërpërgjigj me ty në krah dhe ai tha fjalë të mira me superlativa për babain tënd, por tha se ty nuk të njihte personalisht. Do na tregosh pak si janë këto prapaskenat e këtyre videove pikante të retorikës përplasjes në thonjza Basha Rama në rrjetet sociale që kanë nisur prej kohësh? Tani, unë të jemi sinqert, atë nuk këto prapaskenat nuk I di. Unë di që kryeministri, zoti Rama e njeh shumë mirë babën tim. Ka një marrëdhënie shumë tjetër për shumë kohësh, kështu që e di që ka shumë respekt për babën tim. Edhe sigurisht në aspektin njerëzor. Ka qenë I vërtet në ato fjalë pra. Në aspektin njerëzor e vlerësoj, edhe për mënyrën si foli. Kurse për njohjen bashk e di dhe ai edhe unë. Të ka ndodhur që ti je shijoshur ndonjëherë në këto vite të qeverisjes Majt nga pushteti për të kontribuar Majtas, se ka raste të tilla, plot. Në momentin që ata e vlerësojnë dikë, duan ta joshin ta kenë mesin e tyre, pse jo? Kjo është praktikë që e bëjnë gjithë. Unë kam një parim një. Që ti nuk je tunduar këtë e dim nëse nuk do ishe këtu sot, po. Unë I qëndroj parimit tim. Sigurisht që në rast se mund kishte ndodhur që do krijojë një forcë politike, po themi siç është edhe koalicioni Euroatlantik me një grup njerëzish që intelektualesh që realisht duan të bëjnë diçka për vendin. Kurse me koalicionin Euroatlantik mund të kisha bërë dhe në një lëvizje, po brenda si ta them, brenda atyre kërkesave që unë kam për politikën. Me kuptoj. Çfarë politikë. Pa kompromise të mëdha, po themi. Jo kompromise personale. Pra, vetëm kompromise politike. Besoj ke koleg, po haruan marrëdhënie me ata politikanë që sot janë në krahun e Berishës? Absolutisht po. Çfarë ndani? Bashkë me ta kemi kaluar shumë beteja. Kemi kaluar shumë sfida. Unë kam keqardhje që një pjesë janë atje, por unë besoj se mas zgjedhjeve të 11 majit diçka duhet ndodhi në spektrin e opozitar. Pra, opozita duhet të trasë menes edhe të afrohet dhe të bashkohen të gjitha copëzat të bashkohen në një. Po kur thua këtë, si e ke pritshmërinë ti të 11 majit që po thua këtë? Ti që ke I sigurt që opozita do të humbë? Dhe Rama do të marrë mandatin e 4, apo kjo s'ka nevojë për koment, sipas teje? Jo, ndoshta dhe fiton. Opozita? Patjetër. Po si do fitoj opozita, se ju jeni të ndarë? Të bashkoheni pas 11 majit? Një figurë ka si do shumë bashkoheni, ose- puzzle. Kur puzzle-at bashkohen, krijohet figura. Jo, jam shumë dakord dhe kjo do ishte më e mira e mundshme për gjithë, po. Shpresojmë. Jo. Dhe këto e Duke kanë qenë se dorë. Berisha dhe Basha, të dy e kanë bërë në thonjza non grata njëri tjetrin, si vijat kuqe, duket dhe vështirë kjo. Shiko, unë e thash dhe më parë. Apo nuk ka kurrë në politik? Nuk është puna, një parti politike nuk është një emër. Pra, Partia Demokratike I takon të gjithëve, më takon mu, I takon atit militantit, I takon atit kryetarit seksionit, I takon të gjithëve. Nuk I takon vetëm një personi. Pavarësisht se ka persona që janë influencë për arsye të ndryshme të historisë partisë, kanë influencën e vet. Po partia ka një emër, quhet Partia Demokratike, nuk quhet Partia Berisha apo Partia Basha apo Partia X apo Partia Y. Prandaj quhet Partia Demokratike, dhe Partia Demokratike ka figura plot dhe ka shumë intelektual që duan Partinë Demokratike, duan opozitën, duan që opozita drejtoj vendin. Pavarësisht se për shkak të këtyre problematikave që janë krijuar, kjo Pra ti nuk Na e ka sjell përjashton ku një jemi. bashkim të opozitës pas 11 majit, nuk e përjashton? unë dëshiroj këtë.
Mirë, po edhe e shes si të mundur, pra nuk është vetëm dëshirë. Dhe të garantoj një gjë që do bëj ç'është e mundur që kjo gjë të ndodhi. Sigurisht që nuk është në dorën time, po unë do jap atë kontributin tim. Po nëse Edi Rama merr. Dhe le t'ja lejm pastaj këtë gjë t'ja lejm demokratëve, opozitarëve që të zgjedhin se kush do jetë rruga më e mirë. E kuptoj. Por gjithmonë me votë. Po nëse Rama merr mandatin e 4 dhe opozita humb, çfarë duhet të ndodhë sipas teje? Çfarë duhet të bëjë këtë herë opozita, Partia Demokratike, Koalicioni Euroatlantik, a duhet të reformohen edhe një herë mes veti, të bashkohen, t'i lënë dasit? Nëse mua më pyet që Rama do ketë një mandat 4, me sa takojmë dhe diskutojmë me njerëz, unë këtë gjë nuk e besoj. Edhe a nuk e beson që mund të marrë mandatin e 4? Unë ja. Po si, nëse nuk e beson këtë, atëherë ti thuaj që do fitoj Partia Demokratike? Do ta shohim mas zgjedhjeve. Sepse këto janë ato dy forcat më të mëdha, megjithatë tani ka shumë nisma të reja. Me qëra fjala, si sheh këta të rinj që janë futur, sidomos këta që futen për herë të parë në këto zgjedhje. Duket se kam fituar jo pak territor, apo kjo vjen nga që janë lodhur me të vjetrit shqiptarët edhe ndaj po marrin zë në këtë moment këta. Pikërisht kjo e fundit sapo thot. Njerëzit po mundohen të gjejnë shpresë diku. Sepse po shikojnë njëjtat persona të dështuar, njëjtat kandidat për deputet. Këtë rrallë kandidon këtu, pastaj marrë mandatin këtu, shkon në një zonë tjetër, për shembull edhe njerëzit po kërkojnë një dritë jeshile në fund tunelit. Prandaj thash që lista e koalicionit euroatlantik është shumë e mirë se çdo listë tjetër. Pra le të themi dhe unë shpresoj që shqiptarët do ta shikojnë këto me syrin e të vërtetës, me syrin e shpresës, jo me syrin e këtyre portaleve apo memeve, ku diun se çfarë. Po mirë, nëse është kështu që ti thua shqiptarët janë lodhur nga të vjetrit, për shembull, përmend këtu Ramon, Berishën, etj. Pse nuk i largojnë me vot, por kur vjen dita e votimeve, se këtu nuk është se ka zgjedhje, realisht, konfirmohen sërish këta. Pra, kanë arritur në një konkluzion shqiptarët që ne nuk i heqim dot, por vetëm kur t'ikim vetë. Po pse po të njëjtit njerëz, këto forca politike i rivendosin dhe nuk kanë alternativë tjetër. Kështu që shqiptarët po mundohen të shikojnë tani në një parti nga këto që për mendimin tim s'kan as program, as besueshmëri, as ka mënyra se si artikulohen. Patjetër, për disa. Pa dashmi përmend, sepse kështu që, por në të njëjtën kohë nga partitë e mëdha kemi edhe kandidatë për deputet që janë rishtas të ri, por që janë me lidhje shumë të forta me të vjetrën, apo të ri në Tiranë dhe të vjetër dhe të përzën nga zona tjera, nga qytete tjera.